Le ta bëjmë këtë, ikëse! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the blind. Ikëse! Spektro. Përgatitoni për betejë. Rolandi. Unë jam lideri oficieri galaktikës hapsinore. Tani të urdëroj ty të ngresh duart lart. Kthetrat lart. Oh. Armët e mia janë të padobishme. Më duhet të përdor një tjetër mënyrë. Nuk jam i sigurt përse, por krahët e mia janë bërë më mirë. Shpresoj që ju të jeni të mirë në dy luftim. Në rregull, le ta bëjmë këtë. IKZ. Sulmo. Shkoni! Në regu, kjo është e çuditshme dhe e mrekullueshme. Roland, çfarë të ndodhi? Xhina, unë isha vetëm në një betejë. Brenda asaj vorbule? Po, ishin gjithë ato krijesa të çuditshme. Disa prej tyre luftuan për mua. Vërtet? Dhe ku janë ata tani? Çfarë? Eja, unë gjeta një të mbijetuar, është burri i moshuar. Nuk po tallem, Xhina. Wow! A është ende gjallë? Ai është pandjenja, ose në gjumë, ose në koma.